ish kandidati në Partinë Demokratike për primaret për Tiranën, Ilir Ali Mehmeti ka refuzuar propozimin e Belin Kılıçit, kandidatit zyrtar të Partisë Demokratike për kryeqytetin. Në një intervistë televizive, Ali Mehmeti u shpreh se nuk do të bëhet nën kryetar bashkie nëse Kılıçi fiton zgjedhjet lokale më 14 maj të vitit 2023. Unë mendoj që ishte një moment ku Zoti Kılıçi këtë ofertë e bëri në kushtet e një orshi, dy orshi, ose më pak se aq. E pa këshilluar mirë, përgjigja është jo në atë drejtim. Pa tjetër, unë do të ndihmoj me gjithçka që mundem. Që Zoti Kılıçi, si kandidat zyrtar, tani të shkoj dhe të fitoj më 14 maj. Por jo për karshi një shpërblimi të këti loj. Jo, unë këtë do të bëja. Gjithsesi e kam deklaruar javë më parë, muaj më parë, që do ndihmoja këdo kandidat që do të ishte për te logjikës sime personale. Unë jam person i realizuar qoftë profesionalisht, personalisht, familjarisht. Nuk kam nevojë për diçka të tillë. Megjithatë, unë mendoj që ishte një ofertë nga ana e tij, por në momentin që këshillohet më mirë, patjetër që do ta shohim më mirë këtë situatë, patjetër që është një jo. Kjo është e qartë, theksoi ai.